Plazhi i Curilave dhe zona bregdetare përgjatë shëtitores të Aulantia, pavarësisht se janë pjesët më piktoreske të qytetit, janë njëkohësisht edhe më të ndoturat. Ndotja vjen si nga bizneset, ashtu edhe nga banesat përgjatë bregdetit, ndërkohë që masat për të parandaluar këtë fenomen mungojnë. Në fillim të sezonit veror, Instituti i Shëndetit Publik ndërmori një studim të nivelit të higjienës përgjatë gjithë vijës bregdetare të vendit, dhe në Durrës, dy nga zonat më të ndotura rezultuan Curilat dhe bregdeti i shëtitores të Aulantia. Në bazë të kategorizimit që i ka bërë Instituti i Shëndetit Publik nivelit të papastërtisë, kjo zonë në hartën e monitorimit është shënjuar me të kuqe, që përkthehet në jashtëzakonisht e ndotur. Në Curilat, që në fillim të viteve 90, në ish kabinat e pushuesve, u vendosën familjet e pastreha dhe ujrat e ndotur që ata prodhojnë shkojnë drejt për së drejti në det. Nga ana tjetër, bizneset e shumta të ndërtuara përgjatë bregdetit në shëtitoren të Aulantia, për shkak të nivelit më të ulët nga rruga, thuajse të gjithë ujrat e ndotura i derdhin në det. Kjo sjell realitetin që ne kemi sot, ku nga viti në vit, gjendja vetëm përkeqësohet dhe asnjë mas nuk është marrë, pavarësisht se ky segment i bregdetit ngel në klasë në çdo raport vlerësimi. Përveç ujrave të zeza, bregdeti i shëtitores të Aulantia ka edhe ndotjen nga inerte dhe papastërtisë që sjell vetë deti, papastërti këto që askush nuk i largon. Peizazhi me të cilin përballen turistët, por jo vetëm, ndërsa bën një shëtitje përgjatë shëtitores, është ai i një deti të pisët dhe të mbushur me të gjitha llojet e ndotjeve. Një peizazh ky që mund të tremb edhe turistin më guximtar. Grumbullt e leshterikut, uji, i cili më shumë se sa një deti ngjan me urat e pusetave dhe plerat që notojnë qetësisht mbi të, e bën alarmante situatën. Nëse do të vazhdohet të mos merren masa, ajo pikë kuqe do të qëndrojë për një kohë të gjatë në hartën e vlerësimeve mbi bregdetin e kësaj pjese të Durrësit. Për më tepër, që shëtitoria dhe plazhi i Curilave janë dhe pika identifikimi për qytetin tonë bregdetar. Shatërvani i ri i ndërtuar në qendër të Durrësit është kthyer në pellgë ujë të ndotur. Problemi qëndron që në ndërtimin e tij, pasi nuk ka asnjë mekanizëm funksionues që të kryej procesin e qarkullimit të ujit. Kjo do të thotë se shatërvani nuk është gjë tjetër veçse një grop e mbushur me ujë. Furnizimi i tij bëhet me anë të botëve të cilët nuk e pastrojnë ujin, por thjesht shtojnë sasinë që mund të jetë paksuar. Zbatimi i projektit të rivitalizimit të qendrës së qytetit, pavarësisht debateve me të cilat u shoqërua sa i përket zgjidhjeve teknike dhe arkitekturore, solli edhe ndërtimin e shatërvanit të ri, por ndonë se i ri nga mosha e i nuk i ngjan as pak atit të vjetrit për nga funksionimi. Shatërvani i vjetër i ndërtuar që në vitin 1938, asnjëherë nuk u kthye në moçalishte. Pamja e re që mori sheshi qendrori i qytetit bashkë me shatërvanin u prezantuan si një projekt për të rilindur Durrësin, por ajo që është ndërtuar është kritikisht e kundërta. Gabimet në projektim dhe mungesa e kujdesit ka bërë që sot në qendër të qytetit të kemi një pellgë ujë jeshil që është edhe shatërvan, por kjo ngjyrë fatkeqësisht nuk është ndonjë përqasje artistike, por ka ardhur si pasojë ndotjes së ujit të ndenjur. Në vetvete qëllimi i përfshirjes së një shatërvani të tillë në projektin e rivitalizimit të sheshit ishte përngjasimi me detin, i cili është një element identifikues i Durrësit, por në një kohë që pllakat e bardha të gurit të kujtojnë rërën, uji i shatërvanit sot nuk të kujton as pak detin. Deti nuk është jeshil. Në ndryshim nga ata që ndërtuan shatërvanin e mëparshëm që në vitin 1938, sot edhe pse u shpenzuan miliona euro, shatërvanin funksional ne nuk e kemi ende. Në një kohë që lëvizja e udhëtarëve me traket një rënje të vazhdueshme, janë madhrat ato që vazhdojnë të mbajnë në punë traketet, madje edhe të shtojnë fluksin e lundrimeve dhe mallësinë e tyre. Tani, kapaciteti ulltarëve të një traketi nuk është më dhaq i rëndësishëm, pasi në plan të parë ka dalë aftësia e tyre për të transportuar kamion dhe trajlera. Burimet zyrtare të autoritetit portual të Durrësit bëjnë të ditur se gjatë 7 muajve të parë të këtij viti, traketet kanë transportuar 423.000 tonë madhra të ndryshme, që do të thotë 12.000 tonë më shumë se njëjta periudhë e vitit të kaluar. Gjatë kësaj periudhe, me traket kanë lëvizur afro 55.000 autovetura, të cilat u përkasin ullëtarve. Por, në të njëtën kohë kanë lëvizur edhe 35.000 kamion dhe afro 2.500 trailera. Edhe vetë numri kamionëve është 7% më i lartë se ai i vitit të kaluar.
pjesën e Luanit në tregtin tonë të jashme e zë Italia. Si pas të dhënave nga Instituti I Statistikave, për 6 muajt e partë të vitit, 1/3 e importeve vjen nga Italia, ndërkohë që në Itali shkojnë edhe afro gjysma e eksporteve. Pikërisht për këtë, trafiku I madrave me Italinë përmes portit të Durrësit me anë të traketeve një rritje të vazhdueshme, krejt ndryshe nga udhëtarët që njohin rënje. Ministri Bujqësisë, Ushqimit dhe Administrimit të Ujrave Edmond Panariti, I shoqëruar nga drejtori I përgjithshëm I peshkimit Arjan Demiri dhe drejtori I Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë Ardian Zinzo, kanë ndjekur sot nga afër situatën e lagunën e Butrintit, kur për shkak të temperaturave të larta janë shkaktuar dëme të konsiderueshme tek midhja. Ministri shpritur nga një grup kultivuesish të midhjes, fatkeqësi natyrore ka quajtur Ministri Bujqësisë, Ushqimit dhe Administrimit të Ujrave ngordhjen e midhjeve në lagunën e Butrintit, fatkeqësi që ndodh vit pas viti. I ndodhur mes një grupi kultivuesish midhjesh në qendrën e grumbullimit dhe depurimit të midhjes në manastir Carandës, fillimisht ministri Panariti I ka pyetur kultivuesit për të njohur prej tyre me shqetësimin që ata kishin. Qëllimi është ta disiplinojmë këtë histori, u ka thënë ministri kultivuesve. Dëgjëra janë ato që do të jenë rezultative në këtë drejtim, ka vijuar mëtej ministri. Ose të futet kjo në fondin e emergjencave në ministri, ose nga secili kultivues të bëhet sigurimi I impianteve. Ne do të ndjekim në vazhdimësi temperaturat e lagunës dhe në ditët në vijim, por transformimi I madh do të fillojë në shtator. Në shtator, ka thënë ministri për mediat, do të bëjmë një konsult me specialistë dhe kultivues midhjesh për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare kësaj situate. Unë jam këtu së bashku me drejtorin e peshkimit dhe drejtorin e Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, pikërisht për të ndjekur situatën në lagunën e Butrintit. Për fat mirë kemi një përmirësim të situatës pasi temperaturat e ujit janë në rënje, kjo është një shenjë pozitive. Po kështu dhe dëmtimet në midhje janë reduktuar si rezultat I uljeve temperaturës. Nga ana tjetër ajo që mua më kënaq është që furnizimi I lagunës nga Bistrica nëpërmjet kanalit Çukës është optimal, edhe si rezultati I punës që është bërë për mbajtjen të hapur dhe të thelluar të kanalit. Nga ana tjetër ne kemi bërë një plan monitorimi për të vënë në dispozicion një sipërfaqe ujore detare. Në rast se ne do të kemi vazhdimësi të temperaturave të larta në lagunë për të zhvendosur midhjen drejt këtyre zonave. Megjithatë, unë thash të gjithë atyre që shfrytëzojnë midhjen në lagunë që çdo gjë duhet t'i paraprihet me nëpërmjet një plani dhe nëpërmjet një dakordësie me ministrinë. Ne në fund të marsit vëmë në dispozicion një sipërfaqe detare, por për fat keq vetëm një aplikim patëm. Dhe tashmë, kur ndodhë situata dramatike e temperaturës ujtë, në kërkohet me nëzitim që të lidhim kontrata, po duhet ditë që shteti ka procedura, ka dhe regula. Me gjitha të, pavarësisht nga kjo, ne me shpejtësi morëm masat që të avëm në dispozicion edhe këtë hapsirë ujore detare. Ne do të ndjekim në vazhdimësi temperaturë dhe lagunës edhe në ditët në vijim, por transformimi ma do të filloj në shtatorë. Prej vitesh banorët e fshatrave të bashkisë Klos kanë gjetur një mënyrë sa origjinale dhe fitimprurëse duke tregtuar nistra të pjekur në anë të rrugës nacionale Peshkopi-Tiran. Shitësit ambulantë kanë ndërtuar me mjete rethanore çadra primitive të mbuluara me dushqje në mënyrë që të mbrohen nga rrezet e diellit përvolues. Tregtimi I nistrave të pjekur në këtë segment rrugor bëhet nga të gjitha grup moshat, por gjetëm dhe një familje të tërë që merret me këtë biznes familjar. I zoti I kësaj familje I tregon jashtë kameras son se tregtimi I misrave të pjekur në rrugë është e vetmja mundësi që ka për të grumbulluar ndonjë lekë që I duhen për të bërë një dasëm në shtëpi. Kjo na u duk si shumë e çuditshme se si mund të bëhen lekë për një dasëm vetëm duke tregtuar misra të pjekur, por vetë shitësi ambulant shpjegoi se pavarësisht punës së rëndë, duke qëndruar gjithë ditën e ditës në rrugë të madhe nga ora 5 e mëngjesit deri në 9 të darkës, ka arritur të grumbulloj deri në 120.000 lekë të vjetra në ditë. Këtë fakt e dëshmon para kameras edhe ky fëmijë 10 vjeçar, kur pohon se ka arritur të fitoj rreth 50.000 lekë të vjetra në ditë. Sa lekë gjerë në ditë? 50.000 lekë, 60.000 lekë. Qa e bilë në ditë? Në 7. Dhe qa në rrinë? Dhe në rrinë 8.
Par nga një kënd vështrim tjetër, tregtimi misrave përgjatë rrugës nacionale Klos-Burel mund të jetë burim i mundshëm aksidenti automobilistik, pasi fëmijët të nxitur për të tregtuar misra dalin deri në mesin e xhades para makinave që të tundojnë drejtuesin e automjetit dhe pasagjerët që të ndalojnë. Greqia ka kërkuar një takim të jashtëzakonshëm të ministrave të brendshëm të Bashkimit Evropian dhe pse jo edhe një samit të liderëve politik të Unionit për të zgjidhur situatën në të cilën gjendet vendi përballë fluksit të emigrantëve klandestin. Greqia ndodhet në të njëjtën situatë si Italia dhe ndonë se numri emigrantëve klandestin nuk është aq i madh, gjendja e saj ekonomike e bën të vështirë përballimin e krizës. Në një kohë që Italia pret fluksin e klandestinëve nga Libia, Greqia, duke qenë se është më afër, është bërë destinacioni anijeve dhe gomoneve që nisen nga Siria. Situata vështirësohet edhe më tepër, pasi klandestinët zbarkojnë në ishullin më të parë grek që shohin. Por ishujt e vegjël grek nuk kanë as infrastrukturën për t'i pritur ata, e nuk kanë as burimet njerëzore për të garantuar sigurinë e tyre dhe të banorëve vendas. Kjo ka bërë që Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët ta quajë situatën në Greqi si kaotike. Qeveria greke ka zhvilluar një mbledhje të veçantë për të diskutuar pikërisht këtë situatë. Kryeministri Aleksis Tsipras ka deklaruar se nëse ky problem nuk zgjidhet përmes një qasje evropiane dhe nëse nuk marrim ndihma të qëndrueshme, gjendja vështirë se mund të zgjidhet. Tsipras ka theksuar se qeveria greke, me ekonominë në rënje, nuk mund të përballojë presionin që vjen nga mijëra e emigrantë, të cilët i largohen konflikteve në lindjen e mesme. Në këtë mënyrë, zëri të Italisë, e cila prej kohësh kërkon një plan të përbashkët evropian kundër fluksit të klandestinëve, i shtohet edhe Greqia. Por deri tani, të paktën në rastin e Italisë, përgjigjja dhe ndihma e Bashkimit Evropian ka qenë shumë e vakët. Invalidët në bar i kanë plazhin e tyre, por është njësoj sikur të mos e kishin fare, sepse ata nuk kanë mundësi të shkojnë deri atje. Kjo ka bërë që ata të organizojnë një tubim të vogël për të kërkuar një të drejtë që u mohohet për shkak të infrastrukturës së papërshtatshme. E para, plazhi i përcaktuar vetëm për invalidët është vendi më i largët në gjithë gjatësinë e Bregdetit në Bari. E dyta, invalidët mund të shkojnë deri pranë plazhit, por mungon infrastruktura që ata të mund të shkojnë në rër apo të hyjnë edhe në det. Invalidët e shohin rërën dhe detin me sy, por karroca nuk mund të deri atje. Megjithatë, për hir të së vërtetës, nuk është vetëm rruga që mungon apo edhe vendi i papërshtatshëm që atyre u është caktuar për plazh. Invalidët si një kategori e veçantë e popullsisë gëzojnë të drejtat e tyre, të cilat duhet edhe të njihen dhe respektohen. Ktu hyn edhe infrastruktura publike e cila duhet të ndërtohet. Nga ana tjetër, një pjesë e invalidëve për arsye shëndetësore e kanë të detyrueshme frekuentimin e plazhit. Kushtet e tyre fizike e bëjnë të domosdoshme ndihmën e cila mungon plotësisht. Në plazhin e përcaktuar për ta nuk ka persona të ngarkuar për të ndihmuar ata që të notojnë apo të bëjnë lëvizje të ndryshme fizike, për të cilat invalidët kanë shumë nevojë. Për fat të keq, edhe pse ata u tubuan pranë plazhit në Torre Cueta duke kërkuar të drejtat e tyre, zgjidhja e mangësive nuk është edhe aq e afërt. Për invalidët edhe kjo verë do të kalojë duke u soditur nga larg plazhin pa patur mundësinë për ta shijuar atë. Avionët ushtarak amerikan kanë filluar të përdorin baza turke për të bombarduar pozicionet e shtetit islamik, duke paralajmëruar atë që dy ditë më parë e bëri të ditur edhe ministri i jashtëm turk Mevlüt Çavuşoğlu gjatë një takimi me sekretarin amerikan të shtetit John Kerry. Në bazën ajrore të Incirlikut pritet të mbërrin 30 avion ushtarak amerikan për t'i dhënë një shtysë të re përpjekjeve për të shkatërruar shtetin islamik. Nga ana tjetër, edhe vetë Turqia është duke rritur frekuencën e bombardimeve. Por në këmbim të këtyre dy lëshimeve, përdorimit të bazave turke dhe përfshirjes së vetë Turqisë në fushatën e bombardimeve, Washingtoni i ka lënë dorë të lirë Ankaras sa i përket konfliktit që ka me Partinë Punëtore të Kurdistanit, e cila prej dekadash përpiqet për njohjen e pavarësisë së këtij rajoni, i cili shtrihet në katër shtete: Turqi, Siri, Irak dhe Iran. Deri tani, paaftësia e forcave qeveritare irakiane dhe siriane për të luftuar shtetin islamik ka bërë që aleatët më të ngushtë të Washingtonit të bëhen militantët kurd. Por fuqizimi i tyre nuk shihet me sy të mirë nga asnjë prej katër shteteve ku shtrihen ata, duke bërë që edhe vullneti i tyre për të luftuar xhihadistët
të jetë i dobët. Tani Washingtoni ka ndryshuar tërsisht strategji dhe Turqia me njëherë nisi goditjen e bazave të armatosura të Partisë Punëtore të Kurdistanit. Deri tani 21 ushtar turq kanë humbur jetën nga sulmet e militantëve kurd. Ndërkohë Ankaraja bën të ditur se numri i militantëve kurd të vrarë është mbi 300, një pjesë të cilëve edhe brenda kufirit turk. Në fakt, përgjatë gjithë zonës kufitare, Ankaraja ka shtuar prezencën ushtarake duke rritur masat e sigurisë për të luftuar edhe celulat e Partisë Punëtore të Kurdistanit, të cilat kanë hyrë në Turqi. Washingtoni ka pranuar propozimin e Turqisë për krijimin e kordoni sigurie 100 km të gjerë në Siri përgjatë gjithë kufirit të vet, ku synimi tjetër është edhe pastrimi i kësaj zone nga militantët kurdë.